Presidenti i vendit Ilir Meta i dorëzoi flamurin kombëtar ekipit që do të përfaqësojë Shqipërinë në edicionin e 3 të lojrave olimpike rinore Buenos Aires 2018 në Argentinë, duke ju drejtuar sportistëve të cilët do të garojnë në disiplina të ndryshme si boks, peshngritje, atletik dhe not. Meta vuri në dukje se ekipi ynë kombëtar i të rinjve i ka të gjitha mundësitë që fal talentit të arrijë rezultate mbreslënëse. Kreu i shtetit uroi që ky ekip të ngrejë më lart autoritetin e vendit tonë në arenën sportive ndërkombëtare. Duke i uruar sukses dhe përfaqësim sa më dinjitos të ngjyrave kuqezi, Presidenti i Republikës ia dorëzoi flamurin kombëtar boksires Elsidita Selaj,